abetarja për qarkullim. Si të kaloj udhë kryqin kur ka semafor? E mësuam leksionin e parë. Më njoftuan mua semaforin kurse tani do t'i mësojmë rregullat e kalimit të rrugës në udhë kryq. Çdo pakujdesi paraqet rrezik në udhë kryq, prandaj mos tento të kalosh në udhë kryq me komunikacion të dendur, pa i mësuar rregullat të cilat vlejnë për këto qarkullime. Dhe atëherë më së miri është që të kalosh rrugën me prindrin, arsimtarin, ose do të lusësh ndonjë të rritur t'ju ndihmoj të kaloni udhë kryqin sigurt. Në këtë rast, mua mund të më shohësh në fillim dhe në fund të udhë kryqit. Dhe mund të kalosh rrugën vetëm atëherë kur unë do të jem me dritë të gjelbërt, kur sigur do të arrish në ndonjë pjesë të rrugës, përsëri do të ndalosh para se të vazhdosh rrugën, përsëri më shiko mua dhe kur të shohësh ngjyrën e gjelbërt, mund të kalosh në anën tjetër. Mbaj mend, para se të hapërosh në rrugë, edhe pse është ndezur drita e gjelbërt përkëmësor, patjetër të shikosh së pari në të majt, dhe kur të jesh i sigurt se nuk ka vetura, atëherë kalo. Pastaj ndalo dhe prit të ndizet ngjyra e gjelbërt në semaforin tjetër. Tani duhet të shohësh në anën tënde të djathtë sepse ka mundësi që ndonjë vetur ende të qarkulloj me shpejtësi të madhe. Çdo pakujdesi dhe mos respektimi shenjave ndriçuese në semafor mund të jetë rrezik për jetën tënde. Prandaj me kujdes dhe pa nxitim. Tani kujdes. Do të shkojmë në udhë kryq ku në semafor është ndezur drita e gjelbërt për këmësorët dhe në të njëjtën kohë veturat që vijnë nga ana e djathtë të rrugës. Gjithashtu e kanë të ndezur dritën e gjelbërt për kalim. Si duhet të sillesh në këtë situatë? Shiko. Deri më tani sigurisht keni mësuar drita e gjelbërt në semafor është shenjë që mund të kalosh udhë kryqin. Por para se të hapërosh, shiko majtas për të parë se a ka ndonjë veturë në rrugë. Kur vetura do të ndalet para kalimit të këmbësorit, atëherë është i sigurt kalimi i rrugës. Edhe pse është e ndezur ngjyra e gjelbërt për veturat të cilat vijnë nga ana jote e majt, duhet të kenë kujdes që t'ju mundësojnë të kaloni rrugën. Por që të jesh i sigurt në kalimin e rrugës, gjithmonë ke kujdes dhe sigurohu se vetura në anën tënde të majt ka ndaluar. Abetarja për qarkullim.